Rikthehemi sërish në studio të dashur miq për të përqendruar tani vëmendjen në një bisedë vërtet me interes shumë të madh. Ne të gjithë jemi në fakt të predispozuar që të dimë se çfarë ndodh edhe çfarë do ndodhë me temperaturat e të sfinë të nxehtë të verës, por edhe si do të reflektojë kjo tek ne, të gjithë turistët, por edhe vendet të cilat mirpresin në këtë sezon të gjerë pushues të shumtë. Unë kam nderin që të flas me një ekspert të kësaj fushë, zotin Beatriz Zorba, mirësevjen, është kënaqësi që jeni në studio. Faleminderit, mirë gjeta. Në fakt, sigurisht që qytetarët diskutojnë, shohin në internet, kërkojnë lloje të ndryshme burimesh informacioni, duke qenë se temperaturat vërtet kanë pësuar një rritje kohë të fundit. Do të jetë kështu edhe në të ardhme? Po, sigurisht, unë për parasit të dhëmë tematika, dhe dëshëraj të falenderoja që programi juaj ka përshirë dhe këtë tematikë, pasi është shumë e rëndësishme që audienca të lishikue si qytetarin e përgjësit të ketë më shumë njëri në lidhje dhe me këtë pasuri kombëtare që është klima. Dhe naturisht, kjo pasuri vlerësohet në shumë pikpamje dhe një ndër to që shfrytëzohet është dhe fusha e turizmit. Si pas disa vlerësime dhe studime të bërën në shkallë europiane, edhe Shqipëria, kështu si dhe pjesa tjetër e Mesdheut, pjesa jugore e kontinentit, në vlerësimin e treguesve klimatik për fushën e turizmit, vlerësohet një potencial të lartë, duke ofruar kushte nga më të mira deri ke shumë të mira dhe në nivelet pra nga më të mira që mund të ofrohet nga pikpamja klimatike. Kjo nuk ka të bëjë as pak me infrastrukturën, është tjetër gjë infrastruktura, dhe tjetër gjë ky vlerësim nga pikpamja klimatike. Pra, çfarë potenciali ka Shqipëria me karakteristikat fiziko-gjeografike që ka territori dhe me karakteristikat e klimës nga veriu në jug. Ne duhet të themi që në fillim se Shqipëria ndryshe nga shumë vende të tjera të Evropës ka një vlerësim i nivelit deri mbi 700 metra dhe dyfishi i kontinentit. Dhe popullësia e Shqipërisë ka dy opsione, për shkuar pranë vijës bregdetare ose për shkuar në zonë malore. Kryesisht qytetet e mëdha si Tirana apo Shkodra, Elbasani, Berati, që gjatë stinës verës ndjehen më me situatë papërshtatshme, nga si që temperaturat e ajrit arrisin nivele më të larta, kalojnë vlerat 33-35 gradë Celsius dhe nuk paraqesin shkallë komforti dhe mirëqenie të durë. Kjo është dhe periudha e pushimeve dhe përgjithsisht flasim për turizmin në zonës, orientimet do ishin o pranë vijës bregdetare, ku karakteristikat e temperaturës, regjimi termik që krijon dhe shumë herë shpesh stresin nga ky element, janë më të moderuara, temperatura, le të flasim për temperaturën në ujë të detit, qoftë në këto pikat ku kemi neve dhomatje, në Shëngjin, në Durrës, në Sarandë, apo në Vlorë, gjatë muajve korrik dhe gusht janë në niveli 22-23 apo 24 gradë Celsius, pra shumë pak se sa këtu ku jemi ne në Tiranë. E ashtu, e njëta gjë është dhe për temperaturat e masës së ajrit, të cilat pranë vijës bregdetare, edhe për shkak të dukurisë së brizës detare, e cila ndjehet nga kushdo kur është në vijë bregdetare, një fladë i lehtë që fryn nga deti, dhe përcjell mbi vijën bregdetare, mbi pushuesit, një masë ajrore relativisht më të freskët, me temperatura më të moderuara, me një diferencë prej 3-4 gradë Celsius, më pak se sa në qytetet që paksa më parë përmenda. Kjo është njëra anë e fushës ku mund të orientohet turizmi i vendas, po ashtu edhe ai huaj që vjen nga vendet kryesisht të Evropës Veriore, jo vetëm për Shqipërinë, por për gjithë vendet e vijës pjesës Mesdheut. Ndërkohë që kemi dhe anën tjetër orientimin e turizmit për në zonat malore. Pasi me ngritjen e lartësisë ne kemi uljen e temperaturës dhe natyrisht hyn prapë ke zona e komfortit. Zona komfortit presupozon që janë temperaturat më ideale 18-23 gradë Celsius. Pra ku nuk kemi zero stres, njeriu ndjehet në maksimumin e performancës si për punë mendore ashtu dhe për punë fizike. Niveli gjithashtu i lagështisë së ajrit është shumë i rëndësishëm. Ne kemi vende të tjera në botë që lagështia ajrore e kanë në këto ditë që flasim në nivelin 10%, kështu që tepër jo e përshtatshme. Përsa Shqipëria me karakteristikat që ka klima ka nivele shumë mëse të përqyshme në 20-60% dhe janë njësër të reguesi që përdojnë për vlerësimin e klimës nga pikpamja turistike, si që është temperatura mesatare e maksimume, vlerat mesatare të minimume të lagështisë ditore, janë shumë të reshe mujore, lagështia reshe mujore, janë shpicieres, që është një element tjetër rëndësishëm në lidhje me shkallën e evaporimit nga faqja e lëkurës në gjithashtu, është dhe numri orëve me diell.
nuk e di nëse ja studio ka regjia ka përqetur në ekran disa shkallëzime që përdorën. Kjo është për ditën e sotme. Këtu një herë shkallën e ultravioletit për ditën e sotme që siç e shikoni, çfarë tregon është një element jo nga ato donë që ka një vlerë negative në vlerësimin e klimës, në orët e mesditës përgjithsisht territori ynë, ashtu si shikoni edhe pjesa tjetër e kontinentit, pjesa jugore, ka një shkallë të lartë rrezatimit ultravioletës në pjesë e spektrit të rrezatimit jetor. Pra tregohet nëpërmjet ngjyrës së kuqe. Ngjyra e kuqe është ke shkallëzimi ke 10-ta deri ke roza 11-ta që është në fjalë tjera, po ta bëjmë të thjeshtë për teleshikuesin, do thotë që për një gjysmëore qëndrim në diell, në rrezet e diellit, në orët 11, 12 apo deri në orën 3-4, mund të psosh kancer lëkure. Mund të psosh kataraktë të sytë. Edhe shumë diagnoza të tjera, të cilat mirë është që ti eliminosh të mos përfundosh në spital. E vërtet, e vërtet është. Kështu që kjo është një element që si e shikoni duhet me patur në vëmendje dhe me ju shmang me përdorë vajrat për katës me simbolikën ultraviolet, ose më mirë është me qëndruar në ambient të mbrojtur, të izoluar nga rrezet e dhe ka është më e rëndësishme gjë tjetër është dhe përdorimi i syzeve. Ndoshta një pjesë e madhe më janërin këto, se nuk i vejnë shumë rëndësi, por është shumë e rëndësishme, pasi rreth 80% e sasisë rrezatimit ultraviolet vjen nga ajo që reflektohet nga sipërfaqe ujore. Kështu që kjo bëhet akoma më me efekte, me impakte negative për shëndetin e njeriut. Kështu që kujdesi duhet të jetë maksimale. Kështu që nëse vite më parë ose në të shkuarën nuk kishin të gjitha këto njohuri, do të ishte shumë e rëndësishme që në ditët e sotme, sidomos fëmijët apo edhe cilat do mosh tjetër, të ishte më e vetëdijshme për të marrë masa për të mbrojtur nga ato. Masat para prake janë më të rëndësishme. Sigurisht edhe dijen, njerëzit i dinë sepse flitet kaq shumë për masat mbrojtëse, por sigurisht që ndonjëherë ne jemi më të predispozuar për çështje neglizhente. Edhe neglizhojmë duke qëndruar në plazh apo në diell gjatë gjithë kohës edhe duke mos menduar se çfarë mund ndodhë me lëkurën tonë. Edhe mos harrojmë se impakti i shfaqet jo ato ditë, as mos i muajin, ndoshta më shumë 3 vitesh. Dhe kjo është. Edhe mos harrojmë se me mjetet mbrojtëse me vajrat që përdoren, nuk është se mbulohet gjithë sipërfaqja e trupit. Syt janë flokët, nuk është se mbulohen gjithë kokën. Ju keni parë në plazhe, shumë çadra kanë ato vrimat e vogla që duket kalimi i rrezës. Ne jemi thonë aq që të kesh kontakt. Pra çdo lloj kontakti mund të na dëmtoj, kështu që më e mira është që në ato orare të eliminohet. Edhe pikërisht ky tregues i rrezatimit ultraviolet është një ato elementet që përkeqësojnë vlerësimin e klimës në pikpamje turistike, jo vetëm për Shqipërinë, por të gjithë në gjithë botën. Megjithatë ne kemi fatin zorëve që të udhëtojmë në vende të ndryshme, të kombinojmë pushimet e detit me malin, dhe ndoshta kjo na e prioritet nga vendet e tjera të rajonit. Ne kemi edhe një gjë tjetër që duhet ta themi, kemi një variabilitet shumë të madh, por si Shqipëria është një vend i vogël me 28.000 kilometra katrore, variabiliteti i kushte fiziko-gjeografike mundëson në teritorin në hapsirën shqiptare një larmit të madhe mikroklima, që duke fillon nga Konispoli dhe në Vermosh, me klimat detare dhe ato malore, por edhe pranë pritjeve të tërmeve, pranë sipërfaqe basenëve ujore, si Liqeni i Shkodrës, apo Pogradecit, na kemi karakteristikat ndryshme të cilat në një pikpamje tjetër procese do ta vlerësonin nga pikpamja klimatike tregues ndryshëm për temperaturën apo për rreshtjet, do të jepte dimensione të tjera vendit tonë. Në ekran ju shikoni edhe një, ja, ky është një hartë e vlerësimit të tregusve të komfortit turistik për shkallën për kontinentin, shikoni edhe shkallëzimin, dhe siç ka qenë ajo e normës, pra periudha e 69-10, ajo që parashikohet duke majtur në konsiderat dhe ndryshimet klimatike për vitin 2070 apo më pas. Parashikimet nuk po pak më të gjatë. Duke patur parasysh, duke mbajtur në konsiderat skenarë të ndryshëm të ndryshimit klimatike, të cilat reflektohen edhe në fushën e turizmit, siç reflektohen edhe në fusha të tjera të ekonomisë së një vendi, turizmi është ajo që ka dhe ajo prekjen e vet nga ndikimi i ndryshimit klimatike. Megjithatë Shqipëria po pikërisht këtë doja të ofron që gjithsesi ndryshimet klimatike janë relativisht me impakt më të vogël se sa në fushat e tjera të ekonomisë, pasi këtu bëhet fjalë për kushte që llogaritë turisti mesatar në aspektin e lëvizjeve që duket në mjedis të hapur, sa është i influencuar nga këto kushte të reja.
Megjithatë, nëse jugu do të jetë shumë i nxehtë, mund të shkohet në juglindje, në cilën mbrëmja është e freskët. Bëhet edhe kjo lloj ndarje në fakt edhe në bazë të moshës, sepse ne kemi sot edhe ndoshta mund ta ndajmë edhe këtë pjesën që të rinjt pushojnë në vende të tjera, prindërit pushojnë në vende të tjera, duke dashur që gjithë secili të gjejë terrenin e dur për të ushtruar. Hapësirat janë të shumta dhe të larmishme. Jo të gjithë vendet kanë këto mundësi dhe këto karakteristika fiziologjike që ka Shqipëria. Ka vende që nuk kanë lume ose s'kan liçene fare, ose kanë nuk kanë vijën bregdetare dhe për këtë bëm dhe mjaft luftra janë bërë historikisht. Kryqëzimi Shqipëria fatmirësisht i ka të gjitha këto dhe për këtë dhe në vlerësimet europiane për turizmin nga pikpamja klimatike, shikojmë që kemi vlera mjaft në shkallëzimin që sapo pa në ekran. Doja regjia të shfaqe shkallëzimin. Nga 7 nga 60-70 edhe më lart, pa marrë në konsiderat, flasim e infrastrukturën në cila mund të ketë nevojë për përmirësime her pas here kuptohet. Dhe kjo është një pjesë tjetër, këtë herë ne jemi të përqendruar tek klima dhe tek ajo se çfarë Shqipëria ofron nga krijimi i saj dhe nga pra kemi një potencial shumë të madh i cili duhet shfrytëzuar. Dhe gjithmonë klima ka dhe një komponente ekonomike. Si çdo lloj pasurie tjetër, edhe kjo vlerësohet. Dhe vlerësimi është në ditë të ndryshme të ekonomisë, por sot ne po trajtojmë turizmin dhe turizmin që e kemi shumë të rëndësishëm. Kjo është tabela që kërkuat zoti. Po, Zorba, ne si vend, domethënë përfshimi nga niveli 60 deri në 70 apo edhe pranë 80-s, nëse do të kishim dhe infrastrukturën për kance në nivelin e duhur, pra nga kushtet të mira shumë të mira dhe drejtë të shkëlqyrat. Kjo është pak a shumë për Shqipërinë, por edhe për pjesën tjetër të vendeve të mesdheut jugor. Të mesdheut, të cilët e përfshijnë. Dhe kundrejt këtij potenciali, pra që ofrohet nga natyra, ne duhet të bëjmë përpjekje që të përmirësojmë dhe pjesën e tjera si janë infrastruktura që ne të nxjerrim maksimumin e benefiteve dhe përfitimeve social-ekonomike, qoftë në aspektin turistik, por qoftë edhe lëvizjeve turistike brenda vendit. Pra se ne deri sot kemi vetëm një farë mënyrë në mendjen e gjithë secili është vetëm vajtja jashtë, por kjo pjesa e lëvizjes brenda vendit është pak më e lançuar, e promovuar dhe e vlerësuar. Do të ishte mirë që ne të shikojmë edhe vendin tonë, pasi ka vërtet të bukurisë të pafundme. Këtë e them për shkak të punës që kam, që për hir të stacioneve që kemi në gjithë territorin, më ka mundësuar të shikoj pjesë të ndryshme të vendit dhe që janë të mrekullueshme. Ndërkohë që kur je jashtë mund të shikosh shumë vende dhe mund të ecësh me mijëra kilometra për të mbritur në një vend të ngjashëm që ne kemi 20 kilometra distancë nga qyteti më i afërt. Prandaj edhe thash që ne mund të jemi në mal, zbresim pa kilometra, jemi në lum apo në det apo ku do tjetër. Megjithatë zoti Zorba, unë nuk do doja që t'ju largoja pa na dhënë edhe një përgjigje për Tiranën apo për vendet të cilat kthehen boshatisen edhe të gjithë drejtohen në vendet ku ka liçen, lumenjë apo det. Çfarë do të ndodhë me temperaturat? Do të kemi më rritje për tani. Për 10 ditët në vijim, do të vazhdojnë të jenë në këto nivele, ose me një rritje të lehtë. Natyrisht, jo në çdo vend botës dhe jo edhe po ashtu edhe në vendin tonë, nuk ka stacion në çdo pikë të sipërfaqes. Por niveli i temperaturës do të jetë në këto vlera 36-37, përgjithsisht larg vijës bregdetare të zonës malore, siç janë qytetet Tiranë, Shkodër, Elbasan apo Veran, pra që janë larg këtyre dy fashave. Kanë vlerat më të larta të temperaturës, janë si më kontinentale të ndryshe, ndërkohë që influenca e detit është më lartë ose influenca e klimës më lartë. Kjo është një element dhe gjithashtu është dhe lagështia relative në mesditë që është në nivele të ulta, kjo që shmangia e këtyre orëve që është për qarkullime nga më të thjeshtat, apo qëndrimi në diell pa arsye, nuk është një gjë pozitive si për moshat e hyra dhe për veshjet, por ashtu edhe për kudo tjetër. Kështu që kujdesi duhet jetë maksimal. Megjithatë, duhet të krahasuar me vitet e tjera, nuk është se janë temperatura shumë të larta. Jo, duhet të themi që muaj qershor kemi edhe një prezantim për ditët me netët me tropikale. Pak a shumë kanë qenë si të ngjashme me ato të muajit qershor për vitin që shkoi. Pra qershori i këtij viti ishte i ngjashëm me qershorin e 2014-s dhe relativisht më i freskët, po themi se 2012-a dhe 2013-a. Ndërkohë, po të referuar normës është rreth 2 herë më i lartë se norma. E njëjta gjë paraqitet edhe për korrikun, deri tani jemi pak a shumë ke gjysma e muajit dhe ne kemi një numër ditësh me net tropikale, po ashtu dhe me ditë me temperaturë mbi 35 gradë Celsius, që i afrohemi pak a shumë vitit 2012 dhe 2013, të cilat kanë pas vlera më të larta në këtë tregues. Besoj se duke pas parasysh dhe ecurinë e motit në ditët e vijim dhe për bashkimet relativisht afatmëse,
mundet që edhe gushti dhe muaj që jemi, korifu, të ruajnë vlerat naturisht në binorën, kjo është mëse sigurt, pasi dhe vlerat të dëshmojnë, rreth 2 gradë Celsius, por në mënyrë dhe që anë të reguesit e vlerës e temperaturës mbi pragun 35 gradë Celsius, të cilën në qofë se do të shikonim pa, edhe në tabelën e të dënë, paraqit një stres termik për individin. Kur kalohet mbi pragun 32-35, ne jemi me gjendje stresi në pikëpamje termike dhe njeriu nuk ndihet mirë, performanca ulet. Kështu që mendoj se këto duhet marrë në konsiderat. Edhe duhet të organizojmë në formën më të mirë ditën tonë për të patur sa më pak probleme të shtuara, sepse kemi thënë dielli shkakton probleme, kështu që duhet keni kujdesin maksimal. Mirë, unë nuk e di nëse është kjo apo jo tabela që ne kërkuam. Po, kjo është tabela. E shfaqim edhe një herë. Gridit, faleminderit. Kjo e shikoni mbi 35. Rikthehemi edhe një herë dhe qëndrojmë still tek tabela paraprake, ju lutem. Për të kuptuar dhe për të marrë edhe masat. Një informacion. Këto rreshtjet e pritshme. Jo, këtë do thoja, ne kemi bashkëpunim edhe me NOAN si institut, ku në mënyrë të vazhdueshme çdo ditë dhe në çdo orë, nga kryeqendër mjaft e njohur shkencore për gjithë botën, bëhet vlerësimi i rreshtjeve për afate të shkurta nga 1 orë, 3 orë, 6 orë dhe 24 orë dhe siç e thotë, përgjithsisht pavarësisht se në tërsinë e themi që është klimë nxehtë e tjera, në këtë periudhë të vitit për shkak të natyrës që ka relefi ynë, krijon dhe mundësi për rreshtjet pakta sporadike, kryesisht pranë zonës malore, për shkak të lëvizjeve konvektive të masës erore, të cilat janë në nivele nga 0 deri në 5 mm, por gjithsesi janë një informacion që duhet patur në konsiderat. Unë në fakt doja që publiku t'i afrohesh ekranit dhe t'i bënte foto tani ata të cilët po na ndjekin nga shtëpia për të shikoni komforti, pra nuk ka stres termik, është 18-23 dhe pastaj qoftë me tepric apo qoftë me mungesë të elementit të temperaturës, ne kemi kushte nga shumë në 9, ku është përgjithsisht tregusi i qiellit, që është për pjesën e ftohtë të vitit, ashtu tek temperaturat e larta ku stresi është shumë i fortë në ajin dhe dhe duhet majtur në konsiderat. Duhet maksimumi i kujdesin bëzgjit. Dhe pikërisht, ajo që ne themi që klima Shqipërisë është e pasur, është në kozjate, në pikpamje si apsinore dhe kohore, kemi një periud shumë të gjatë me të regusi që janë pranë në nivellit të komfortit, pra vlerave 18-23 gradë Celsius. Dhe ato të regusit e tjera që janë vijim, ku në shumë vëndet tjera i fjallet Afrikës mbi zotërojnë shumë nxehtë apo nxehtë, apo në vëndet e veriut e Europës kemi pjesën tjetër për tabeles, ne për hirë të natyrës, saj që ofrohet nga natyrë në teritorin apsirës shqiptare, kështu që duhet jemi gjumtur për këtë gjë. Një potencial goxhat madh, të cilin duhet ta shfrytëzojmë, dhe të nxjerrim përfitime ekonomike. Absolutisht, kjo do të ishte më e mira. Unë, zotë Zorba, ju falenderoj shumë që sot bët një bisedë shumë interesante, jam i sigurt ka pasur interes maksimal, se kush nuk do të donte të dinte për klimën e një vendi i cili i premton shumë, por që ne njerëz dhe duhet jemi menaxherë të dur për të marrë sa më të mirë. Faleminderit që ishte me ne. Faleminderit, ju uroj ditë të këndshme. Edhe juve. Të dashur miq, do të rikthehemi pas pak në fleshin informativ të orës 9.